merda! Onde estão os políticos? Linda, bom gatinho! Me juro! Me juro! Eu sou o Jesus. I cili sot është dhe krye qyteti i saj dhe mbar shqiptarët. Këtu sot kanë ardhur pelegrim nga mbar Shqipëria. Në këtë kontekst, Elbasani sot është dhe krye qyteti i pelegrinazhit kombëtar. Dhe i meriton të gjitha nderimet, i meriton për historinë e tij. I meriton për festën që e ruajti më shumë se të gjithë të tjerë. I meriton për shpirtin e bardhë të qytetarëve të tij. Ndaj dhe shpreh kënaqësi. Por nuk mund mos theksoj se kjo ditë është njëkohësisht simbol i ndrimit. I ndrimit. I lulëzimit, i ndryshimit, natyra fillon dhe ndron kostumin e saj, moti vjen tjetër, 14 maj do të ndjek një ndryshim të thellë dhe qytetarët e Elbasanit
do të kenë, do të mbështesi me besim të madh për qytetar të parë një intelektual të shquar, një qytetar shembullor, por dhe një politikan të mirë njohur, Luciano Bocin, për kryetar të parë të bashkisë, për qytetar të parë të qytetit. Edhe njëherë, urimet më të përzemërta për këtë fest. Hirushen, Hirushen, Hirushen e festave tona, si të ka qujtur Faj Konica. Faleminderit. Natuna. Legjenda demokracisë, mbreti. Mbreti demokracisë. Bosma budi. Ama ku to? Pana iri zeje, ja. Natuna kala maya. Berisha. Berisha. Yeah.
Marigjera. Gëzuar. Patjetër. Pres, patim foto të shpejtë. Do të keni bëj foto me këtë që kanë sepse. Bravo. Edhe ju shvetë gëzime, faleminderit shumë. Vjen ka vojtë të mërë telefonë. Pa, më më është me këta. Shëndetë. Shëndetë të gjime. Zhuar këtë ditë. Falem në e shumë. Zhuar. Zhuar. E, anë fa bëjtë për. Zhuar. Zhuar, zhuar, zhuar. Zhuar. Gëzuar.
Prekit një Roma! Gëzuar! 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 Thank you.